janë 7500 e sa punonjës policie të trajnuar. Po. Dhe ky trajnim dhe kjo përgatitje për këtë zgjedhje ka filluar që në muajin shkurt. Ka qenë një urdhër i drejtorit përgjithshëm dhe ngritja e një strukture, përgatitja profesionale dhe udhëzimi këtyre punësve të policisë për detyrat funksionale që do të kenë gjatë para, gjatë dhe mbas votimit. Madje janë prodhuar rreth 6000 libra të vegjël, ku janë dhënë këtyre punësve në mënyrë të tillë që ta kenë një libër xhepi, manual që të jenë gjendë qoftë edhe gjatë ditës nëse kanë një paqartësi, të kenë mundësi ta rifreskojnë, ta lexojnë që të jenë funksional dhe të jenë në zbatim të ligjit aty që ka udhëzimeve që jep KQZ-ja. Këta punonjës policie nuk rrinë në qendrën e votimit, këta rrinë në afërsitë të qendrës votimit dhe detyra e tyre është ruajtja e rendit dhe sigurisë në to. Dhe në rastet në perimetrin e qendrës. Në perimetrin e qendrës dhe në momentet që nga sepse ato që e menaxhojnë dhe e drejtojnë këtë proces në mënyrë ekskluzive e ka vetëm KQZ-ja. Dhe në rastet kur ka probleme, si që lidhet me rendin, me sigurin, apo probleme të tjera, atëherë kërkohet ndihma e një punojësi policie, i cili është aty afër. Dhe ky punonjës mund të kërkojë ndihmë të grupeve të gatshme apo të forcave të tjera në varësi të situatës apo të agravimit të situatës për ndërhyrje në këtë moment në qendër, në afërsi, nëse duhet të hyjë brenda apo jo, është vetëm autorizim dhe me lejen e KQZ-s. Dhe kjo prezencë është shumë e rëndësishme sepse ruajtja e rendit dhe sigurisë në shkallë vendi është një nga ata që ne themi të mos intimidojmë. Zgjedhësit i jemi ato në drejtimin në drejtën e tyre kushtetuese për të bërë votimin sa më të qetë e me radhë.